Ekzekutohet me plumë në zemër biznesmeni Kastriot Reçi, u qëllua me snajper. 2 vite më parë i vran vëllan në Itali, policia heton për akmarrje. Në më pak se 2 vite regjistrohen 17 vrasje mafioze të mbetura pa autor, ngjarjet nga vrasës me pagesë për akmarrje ose larje sapesh mes bandave. Ekspertiza zbulon shkeljet në ndërtimin e pallateve në Durrës, cilësi e dobët në katet e dyta, në Tiranë hekur dhe beton pa cilësinë e duhur. Temperaturat e ulta rikthejnë gripin, 11.000 vizita vetëm në një javë. Mjekët thonë qarkullojnë 2 viroza, kujdes fëmijët dhe moshën e tretë. Albin Kurti nuk arrin të bindë Isa Mustafën, dështojnë sërish bisedimet vetëvendosje LDK për qeverinë e re. Nesër afati i fundit për marrëveshjen për kabinetin e ri. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Biznesmeni Kastriot Reçi, që u vra sot në Rëshen, dyshohet se u ekzekutua me snajper me një plumë në zemër. Arma është gjetur në terracën e një pallati, por rreth autorëve të krimit ende nuk ka asnjë gjurmë. Ngjarja dyshohet se ka lidhje me një seri vrasjesh në këtë qytet. Kastriot Reçi, një personazh i njohur në zonën e Mirditës si biznesmen me shtrirje në disa fusha, u ekzekutua me armë zjarri në Rëshen. 47 vjeçari dyshohet se u qëllua me snajper që u gjet në terracën e një pallati vetëm pak orë pas ngjarjes. Autorët sipas burimeve ishin të paktën 2 persona dhe ka dyshime të forta se ishin vrasës profesionist paguar për krimin. Dëshmitarët shprehen se 47 vjeçari u shemb menjëherë në tokë ndërsa nuk dëgjuan krisma. Në Mirdit zbarkuan forca speciale të policisë së shtetit, por edhe ministri i brendshëm dhe kreu i policisë. Grupi hetimor mësohet se mori në pyetje familjarët dhe dëshmitar okular mbi dinamikën dhe motivet e ngjarjes. Motivi i krimit mund të jetë hakmarrja për një zinxhir krimesh brenda dhe jashtë Shqipërisë, por nuk përjashtohen as pista të tjera. 2 vjet më parë, 47 vjeçarit i kanë vrarë në Itali një vëlla. Kastriot Reçi njihet si pronari një televizioni në qarkun e Lezhës, por ama thot se atij është hequr licenca në vitin 2018. Ekzekutimi i 47 vjeçarit Kastriot Reçi në Rëshen është viktima e fundit e një serie vrasjesh të ndodhura në këtë qytet. Madje dyshimet janë se ngjarjet kanë lidhje me njëra tjetrën. Në vitin 2016 u ekzekutua Sajmir Jaku, ish drejtori i OSHE-s. Deri më tani ngjarja ka mbetur pa autor, ndërsa në pyetje u mor një numër i madh personash. Ndërkaq në Rom është ekzekutuar Gaspar Reçi, vëlla i viktimës së sotme. Ai u qëllua me armë në hyrje të banesës së tij në Itali. Edhe në këtë rast dyshimet janë për vrasje me pagesë, por pa zbuluar autorët. Pak muaj më pas, në shtator vritet në Belgjik një tjetër qytetar i Rëshenit, Kreshnik Gjini, nipi i Sajmir Jakut. Ashtu si në të 3 vrasjet e tjera, edhe në Belgjik nuk u bë e mundur të gjenden gjurmë të ekzekutorëve. Saga e vrasjeve në qytetin veriore nuk u ndal këtu. Një ekzekutim mafioz edhe sot pa autor ndodhi vetëm pak muaj më parë në gusht të vitit 2019, ku në prani të djalit të tij u vra Tonin Gjini, i njohur me emrin Armando. Ati ishte vënë edhe më përpara tritol në automjet, por që u zbulua në kohë. Me vrasjen me snajper në hyrje të lokalit të tij, numri i ekzekutimeve në qytetin me rreth 30.000 banor ka shkuar në 5 brenda 3 vitesh. Por atentati mafioz në Rëshen ndaj Kastriot Reçit nuk është i pari i këtij lloji në vend, ai pason një seri ekzekutimesh mafioze të pasbardhura dhe të trashëguara që prej vitit 2019. Janë të paktën 15 atentate që kanë elementet e krimit të organizuar, mes të cilëve janë përfshirë edhe njerëz të drejtësisë, biznesit apo persona me precedent penal. Zbardhja e 2 atentateve të këtij viti në Tropoj dhe Mirdit, por edhe krimet pa autor të 2019-s janë sfidë e rëndësishme për policinë shqiptare. Atentati mafiozi së martës në Rëshen ndaj Kastriot Reçit, i dyti për këtë vit, pason një seri ngjarjesh mafioze të ndodhura në vend nga viti 2019, ndërsa shumë prej tyre kanë mbetur të pasbardhura. Gjatë vitit të shkuar, nga 57 vrasje, të paktën 15 prej tyre janë kryer në mënyrë mafioze, ku krimi goditi edhe njerëz të drejtësisë. Grupet kriminale vran avokatë Ravik Gurën, ndërsa u krye atentat me armë dhe tritol ndaj 2 prokurorëve, Arjan Doja dhe Albert Kuliçi. Nga vrasës profesionist u ekzekutuan ish policët Santiago Malko e Arben Bilali, duke vijuar me vrasjen e Ferdinand Polis
dhe vëllezërve Bilali në Shkodër, apo edhe atentatin ndaj Armando Sulejmanit, i njohur si Çipuri në Vlorë. Atentatet mafioze vijuan edhe me ekzekutimin në Lushnjë të Besmir Hidës dhe Enver Boriçit. Në ditët e fundit të vitit që lam pas, ju bën atentate mafioze Andi Zylyfit dhe Ardi Turuçit në zonën e Elbasanit. Nga plumbat mbeti i vdekur 23 vjeçari Zylyfi, ndërsa sipas policisë viktima kishte lidhje familjare me 2 personat që kanë mbetur të vrarë në një atentat në Bradashesht e Elbasanit në fund të 2018-s. Në nisje të vitit 2020, krahas vrasjes me snajper të Kastriot Reçit, një tjetër 47 vjeçar u vra pranë biznesit të tij në Tropoj nga autor ende të panjohur. Guxim Gjyryqi u ekzekutua në hyrje të lokalit të tij, ndërsa njihet për lidhje familjare me ish shefin e Komisariatit të Policisë së Tropojës, Fatmir Haklaj. Zbardhja e 2 atentateve të ditëve të para të janarit dhe vrasjeve të tjera të pasbardhura nga viti i shkuar, duket se do jenë sfidë për policinë shqiptare. Organet e rendit dhe të drejtësisë deri tani kanë qenë të pafuqishme në zbardhjen e këtyre serialeve me 10 viktima, duke shtuar dosjet e arkivuara të ngjarjeve pa autor. Ndërkohë, një tjetër ngjarje e rëndë ka tronditur sot vendin. Një grua 52 vjeçare është gjendur e vrarë dhe e hedhur në rezervuarin e fshatit Gjerbës të Mallakastrës. Ngjarja makabre mësohet se ka nisur si një grabitje, ndërsa janë ndaluar edhe 3 autorë, mes tyre edhe djali i kunatit të sëndjerës. Një 50 vjeçare është vrarë nga 3 të rinj në Mallakastër pas një tentative grabitjeje. Viktim ka mbetur shtetësia Drita Saliaj, ndërsa të afërmit kanë denoncuar në orët e para të mëngjesit largimin e saj nga banesa. Pas marrjes së denoncimit mbi bazën e hetimeve të kryera, rezultoi se nipi i shtetases së humbur, djali i kunatit, në bashkëpunim me 2 shokë të tij, në datën 5 janar 2020, kanë shkuar për të vjedhur banesën e 50 vjeçares. Dëshmitarët thonë se autorët kanë hyrë në banesë nga kjo pjesë e çatisë. Ja, njëtën tavan, ka shkuar tavani, kanë hyrë për tavan. Viktima jetonte vetëm dhe pas rezistencës që ka bërë ndaj të rinjve, ata e kanë vrarë dhe trupin e kanë lidhur me litar duke e hedhur në rezervuarin e fshatit Gjerbës. Provuam derën, dera ishte e mbyllur. Kthirëm nga dritarja, nuk dëgjohej gjë. Kupton? Edhe me kaq kemi ndonjë derë në orën 6 të mëngjesit. Ata pasaj erdhën sot në policia, aty na thanë që këtu autorët janë kapur tani. Edhe mbas asaj pasaj shkuam tek rezervuari se si duket ata kishin thënë që kemi hedhur. Rezervuari është 7-8 kilometër nga këtu. Shkuam aty e nxorën viktimën palumbarët edhe. Në vijim të punës për zbardhjen e ngjarjes, nga shërbimet e policisë Mallakastër dhe polombarët e repartit Renea, u gjet në rezervuar trupi i pajeti 50 vjeçares, ndërsa më pas u arrestuan adoleshenti i afër me viktimën, shtetasi Saliaj, së bashku me 2 shokë të tij, Shehaj, 16 vjeç, banues në Çorrill, dhe Ervis Zotaj, 26 vjeç, banues në Gjerbës. Ata akuzohen se kanë vrarë Drita Saliajin, të cilën e kanë lidhur më pas me litar dhe e kanë hedhur në rezervuar. Viktima mësohet se jetonte vetëm, ndërsa i shoqi punon si emigrant në Greqi. Por javët e fundit nuk janë vetëm vrasjet që po trondisin vendin, tërmeti 26 nëntorit vazhdon të mbajë në ankth Shqipërinë. Prokuroria mësohet se është në përfundim të hetimeve, ndërsa ka gjetur probleme në cilësinë e betonit të përdorur për ndërtim në 7 objekte që janë shembur nga tërmeti 26 nëntorit, duke shkaktuar edhe viktima në Durrës. Ndërsa në Tiranë, listës së hetimeve u janë shtuar edhe 60 kallëzime të kryera nga qytetarët për dëmet që janë shkaktuar pikërisht nga tërmeti. Ekspertët kanë konstatuar shkelje të rënda në ndërtimet e dëmtuara pikërisht në zonën e Kasharit. Mbi 60 qytetarë banesat e të cilëve janë dëmtuar nga tërmeti janë drejtuar prokurorisë së Tiranës duke kallëzuar personat përgjegjës. Denoncimet janë bashkangjitur hetimit që po kryhet nga prokuroria e filluar për shpërdorim detyre në lidhje me objekte që posuan dëmtime të rënda në kryeqytet. Banorët kërkojnë të jenë pjesë e hetimeve për të gjetur personat përgjegjës për prishjen e shtëpive apo pallateve. Në vazhdim të hetimit, prokuroria ka marrë dhe përgjigjet e para të aktit ekspertizave, bazuar vetëm në anën dokumentare. Në shumë objekte janë vërejtur se kompanitë nuk janë përmbajtur leje së ndërtimit, ndërkohë që në shumë ndërtime mungon dhe studimi sismik i zonës, apo janë ndërtuar më shumë kata se sa struktura e miratuar në lejen e projektit. Hetimet pritet të zgjerohen pasi pavarësisht këtyre shkeljeve, objektet janë legalizuar nga institucionet përgjegjëse. Nisur nga prova dhe faktet e mbledhura deri tani, akuza e kryeqytetit pritet të veprojë duke kërkuar procedimin e përgjegjësve. Ndërkohë për objektet që janë ndërtuar para viteve 90, ku ka patur dëmtime të murave mbajtës, hetuesit po shohin parashkrimin e veprës, pasi në shumë raste autorët e këtyre dëmtimeve mund të shpëtojnë nga procedimi për shkak të parashkrimit të veprës penale. Ndërkohë prokuroria e Durrësit ka marrë në dorëzim akte ekspertizën e betonit dhe të hekurit
në 7 objektet e shëmbura të cilat shkaktuan viktima. Analiza tregon se 10 moshat e betonit të marra nga 7 ndërtesat e shkatruara rezultojnë me vlera rezistence në shtypje nën standard. Në Shkodër, pakica serbo-malazeze kërkon hapjen e shkollave në gjuhën e saj dhe shpalljen e Krishtlindjes ortodokse si festë kombëtare. Drejtues të shoqatave të këtij komuniteti thonë se në Shqipëri jetojnë mbi 27.000 serbo-malazez, por që nuk deklarohen pasi janë të friksuar, por ata nuk kanë një përgjigje për pyetjen nëse ka raste konkrete për incidente. Ndërsa kremtuan Krishtlindjen ortodokse, pakica serbo-malazeze në Shqipëri kërkon të drejtën e shkollave në gjuhën e tyre dhe shpalljen e festës kombëtare të kësaj dite. Një ndër problemet tjera është edhe implementimi i mësimit gjuhës. Unë i përmenda gjitha pakicat, vetëm maqedonësit dhe grekt e kanë zgjidhur problemin e mësimit gjuhës për pakicat përkatëse. Shpresojmë që ka me pas vullnet politik që kjo ditë e sotshme të shpallet festë kombëtare. Për të justifikuar kërkesën, kryetari i shoqatës Rozafa Moraça, Pavlo Janko, deklaroi se në Shqipëri janë rreth 27.500 serb që sipas tij nuk deklarohen të gjithë pasi janë të friksuar, por nga ana tjetër ai nuk kishte një përgjigje për pyetjen e Radio-Televizionit Ora se kur ka patur incidente me këtë pakicë. Database zyrtarisht bazë të dhënave. Prit më database që ka hi armia njerëzve më deklaruar serb ti thu database. Ku ka ti shkorin tavolinë? Kanë frikë. Nga gjithçkaja. Nga kush? Pa nga kush. Ti se din ku jeton ti. Kreu i kishës ortodokse në Podgoricë udhëhoqi ceremoninë fetare dhe me urimin e tij u kujdes të theksoj se kush beson në një Zot, të gjithë janë vëllezër me njëri tjetrin. Një deklaratë që shuan tensionet e meshave të mëparshme, ku nuk kanë munguar thirrjet politike. Vala e të ftohtit që ka prekur vendin ton ditët e fundit ka rikthyer edhe virozat. 11.000 qytetarë janë prekur nga 2 viruset të gripit që po qarkullojnë në Shqipëri dhe Europë. Instituti i Shëndetit Publik deklaron se deri tani situata është normale, ndërsa i bën thirrje qytetarëve të drejtohen mjekut të familjes nëse vënë re simptomat e para. Mesatarisht 11.000 qytetarë në javë u drejtohen mjekëve pasi janë prekur nga gripi AH1N1 dhe virusi B1 që po qarkullon në vendin tonë dhe në pjesën më të madhe të Europës. Eksperti i Institutit Publik Artan Simaku shprehet se simptomat janë ato klasikët: temperaturë, dhimbje fyti dhe koll. Dhe theksojmë që të dy këto viruse janë të përfshirë në vaksinën e gripit. Situata është normale, e zakonshme dhe e pritshme për stinën. Simaku apelon qytetarët që t'i drejtohen mjekut të familjes sapo të vërejnë simptomat e para të gripit. Duhet të zbatohet dhe sistemi i referencës. Pra, nuk duhet të shkojnë direkt në spitalin pediatrik dhe në urgjencat e spitaleve, duke shkaktuar një mbipopullim të panevojshëm. Ata që preken më së shumti janë fëmijët, të moshuarit dhe gratë shtatzana. E për këtë duhet ka një kujdes të shtuar me higjienën. Një këshill për nënat me fëmijë të vegjël sidomos, të cilët nëse kanë temperaturë dhe ose shenjat të gripit, nuk duhet të shkojnë direkt në farmaci ose që të marrë një medikament, dhe ndërkohë që presim të bëjmë mirë shfaqjen komplikacionet dhe kërkohet shtrimi në spital. Instituti i Shëndetit Publik apelon qytetarët që të kujdesen për shëndetin, pasi piku i epidemisë pritet të shfaqet në muajin shkurt. Shoqëria civile dorëzoi sot në kuvent 50.000 firma të qytetarëve si dhe drafti me propozimet për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Pavarësisht se opozita kërkon sistem me lista të hapura, mazhoranca nuk ka treguar interes për të pranuar një kërkesë të tillë. Kërkesa me firmat i është dorëzuar përfaqësuesve të opozitës së re parlamentare. Edhe një herë deputeti Arudina Ajdari theksoi mbështetjen për ndryshimin e sistemit, duke e konsideruar si mundësinë më të mirë për të forcuar demokracinë në vend. Por nga ana tjetër, Partia Demokratike ka lënë të hapur debatin për ndryshimin ose jo të sistemit zgjedhor. Sekretari për çështjet elektorale në Partinë Demokratike, Ivi Kaso, sqaroi se kjo çështje është diskutuar në takimet e ekspertëve të opozitës, por vendimarrja për të do të jetë në një fazë të dytë. Partia Demokratike është drejt finalizimit të paketës për reformën zgjedhore, ndërsa ndryshimi i sistemit zgjedhor parashikohet për një fazë të dytë. Sekretari për çështjet elektorale në Partinë Demokratike, Ivi Kaso, sqaron se kjo do të ndodhë pas mbylljes së amendimeve që kanë lidhje me rekomandimet e OSBE-ODIR dhe problematikës zgjedhore në përgjithësi.
Besoj që si çështje me sensibilitet të lartë publik dhe si një nevojë e artikuluar nga shumë aktorë dhe faktorë të procesit zgjedhor, është një çështje e cila është diskutuar dhe vazhdon të diskutohet me seriozitetin maksimal nga ana e ekspertëve të opozitës bashkuar, por dhe nga ana e organeve më të larta vendimarrëse të partive që përbëjnë koalicionin opozitar, dhe mbesoni që konkluzioni në cilin do dalim, do të jetë një konkluzion i mirë menduar dhe i gjithë pranuar. Një prej ndryshimeve rrënjësore që Partia Demokratike synon të fusë në zgjedhje është përdorimi i teknologjisë në të gjithë vendin. Propozimi ynë ka qenë dhe vazhdon të ngelet solid, që ka shkon në drejtimin e futjes dhe implementimit teknologjisë, duke filluar që nga zgjedhjet e ardhshme, pra të procesit të identifikimit biometrik të zgjedhjeve, votim, numërim dhe nxjerrje e rezultatit elektronik, çka do të bënte në një farmase të panevojshëm praninë e komisionerëve politik në qendrat e votimit. Opozita draftin për reformën zgjedhore do ta konsultojë ngushtë edhe me faktorin ndërkombëtar. Edhe në momentin që do të jenë publike, nuk shoh ndonjë nevojë për t'ia përcjell në format zyrtar një komision i legjitim, siç është komisioni i posaçëm i reformës zgjedhore, por zgjedhjet dhe zgjidhjet tona do të jenë për publike, do të jenë të detajuara dhe askush besoj nuk i pengon ekspertët që të marrin më të mirën. Duket se reforma zgjedhore nuk do të jetë konsensuale pasi opozita nuk e njeh komisionin parlamentar, ndërsa ky i fundit po vijon punën me drafte, paralelisht me atë të Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj. Vijon debati